Qeveria Shqiptare do të mështesë zhvillimin e Sarandës. Me këtë premtim ju dretua qytetarëve të Sarandës Presidenti Republikës Bujar Nishani në vizitën e tij gjatë kësaj të premte në qytetin Bregdetar. Nishani deklaroi se institucioni që ai drejton do të jetë i hapur për bashkëpunim me Bashkinë e Sarandës për të gjitha problemet dhe çështjet që i shërbejnë qytetit dhe qytetarëve. Në historinë e procesit gati vetëm një shekullor të urbanizimit të shekullit të brisht shqiptar, Saranda është një qytet relativisht i ri, që daton nga fillimi i shekullit kaluar. Por rrallkush si ajo nuk ka tërhequr aq shpejt vëmendjen e gjithë kombit. Më tej kreu i shtetit i akordoi titullin mjeshtri i madh disa personaliteteve të Sarandës.